Bëri 4 muaj burg se nga cmoj një çup flet babai dhe motra e një prej autorëve të vrasjes 26 vjeçarit, punonte si çoban. Nuk është i fejuar, por babai dhe motra e Bledi Angjos, njërit prej autorëve të arrestuar në vrasjen e Martin, të arrestuar për vrasjen e Martin Çeços, ka folur rreth ngjarjes. Bledi Angjo, autori dyshuar i vrasjes, sipas hetimeve kishte lidhje me vajzën e mitur që së fundmi ishte lidhur me Martin Çeçon. Babai i njërit prej autorëve shprehet se djali i tij ka qenë edhe më parë shoqëruar në polici pasi ka ngacmuar një vajzë. Kam 4 fëmijë, një e kam në Tiranë, Bledi në Korçë, punonte si çoban. S'kam folur me Bledin, më shumë fliste çupa, jam në djeni që e kanë arrestuar, vinte këtu, por jo shumë shpesh, ka pasur probleme edhe më përpara me policin, e kanë marrë një herë e ngatruan. U dënua 4 muaj, akuzuan se kishte ngacmuar një çup, nuk është i fejuar, por ka patur të dashur, ka thënë ai. Motra e Blendi Angjo thotë se vllai i saj nuk ka pasur asnjëherë konflikte, dhe nuk di që ai të ketë pasur lidhje, me vllain kam 2 ditë që nuk kam kontaktuar, dje i bia telefonit nuk e hapte, e dëgjova në televizor për arrestimin. Vllai punonte në Marian, çoban, vllai nuk ka pasur konflikte asnjëherë, po të të gjinjej, të hapet e të futem unë. Nuk e di për vrasjen, nuk i njoh, nuk i di. Vllain e kanë shoqëruar edhe njëherë me patë drejt në polici, pronari vllait e ka emrin Vali, ka 2 muaj që ka shkuar aty si çoban. Marrëdhëniet me pronarin i kishte shumë të mira, ka ardhur edhe në shtëpinë time, më ka thënë, vllai është shumë i mirë. Me aq sa unë di, nuk ka pasur lidhje. Në fund të qershorit ka emrin babi dhe i thash pronarit të ma sillte këtu vllain se jeton të andej. Nuk e di se nga bie fshati Kopanec. As vllai nuk e di, ka thënë ajo.